Nirmruma! Nirmruma dhe mirë se vini në Dancing with the Stars! Jemi bashkë edhe këtë të premte, sigurisht me një hapje spektakolare, kështu që unë po i them Nirmruma Juriston zyrtare dhe sigurisht Elvana Gjatës. Nirmruma bura! Nirmruma publiku që është në salë, Nirmruma dhe ata që nga ndikin në përmjet ekranit, e më shumë e gëzuar që jam të sot. Kam kujtime shumë të bukura në fakt me këtë media edhe jam shumë e lumtur që sot do krijoj disa kujtime tjera shumë të veçanta për mua. Do krijoj disa kujtime të veçanta në fakt me gjeneratën e re që po drejton këtë media. Një pik bravo, një bravo shumë e madhe për Ledion Liçon, Sara Hoxhën dhe Lori Hoxhën për frymën e re, energjinë e re që po jepni. Ju jam shumë, shumë mirënjohëse për çfarë po bëni për vendin tonë vërtet. Faleminderit shumë. Edhe ne patjetër që të falenderojmë që je sonte këtu për këtë hapje shumë të bukur që bëre, por edhe në këtë natë që në fakt do i dedikohet e gjitha hiteve të tua. Si ndihesh për këtë? Çfarë ndjesie të jep? 7 konkurrentë janë në garë dhe të 7 do të kërcejnë me këngët të tua. Shumë gabim bëjnë. Shumë gabim bëjnë. Shumë gabim bëjnë. E po ta marrë seriosisht me Elvanën këtu, kemi punuar gjithë javën fort të gjithë, që të dalin sa më të bukura të gjitha këto dhe Elvana do të shumë gabim bëjë. Elvana ka fjalën shumë gabim se vetëm 7. A, për të po, janë dakord. Elvana ka 37. Janë dakord, ta duhet të zgjidhni një mesiteve të tua. Jo, jo, është vërtet, për te shakas jam shumë emocionuar dhe që nga një ndjesi shumë e bukur, u bën shumë vite që bëj muzikë për njerëz dhe mi vëndin tim, edhe që nga një emocion vërtet jashtëzakonshëm, që nga një shpërblim shumë i veçantë që më jepet për këtë gjë. Por sonte në fakt do të jesh edhe si pjesëtare e jurisë, jo vetëm duke dëgjuar këngët e tua që performohen nga konkurrentët tanë, jo vetëm me këto performancat shumë të bukure që na duron, do japësh edhe pikë, edhe vlerësime. Si ndihesh për këtë? Si ndihem? Nuk i them më faleminderit Ledion Liços një herë për këtë pjesë. Të vuri në vështirësi. Po. E vështirë, si të them, është ndjesi e çuditshme, është një përzierje emocionesh, s'e kam provuar ndonjëherë, nuk është se kam dashur ndonjëherë që të jem në juri në fakt. Por do ta provoj sot si do jetë si eksperiencë. Besoj që do ta shijoj shumë. Këtë pjesë të Dancing with the Stars ti nuk e kishe provuar, kështu që po e provon sot, sepse në fakt ti ke qenë pjesë e Dancing with the Stars, madje je fituese e edicionit të tretë të këtij spektakli në Shqipëri. Po, në fakt u bën shumë vite. Shumë vite. Po, u bën 9 vjet që kam konkuruar, ka qenë një eksperiencë e jashtëzakonshme, nuk diskutohet. Po si mendon, cilat janë ato elementet që duhen patjetër për të qenë fitues e Dancing with the Stars? Pa diskutim duhet të kesh talentin, pa diskutim është diçka që duhet të jetë e lindur, por talenti pa punë dhe pa disiplinë nuk shkon gjikundi. Kështu që kur kombinojmë këto treja, rezultati është perfekt. Një e kam përshtypjen duke qenë se e ke provuar të gjithë të eksperiencë edhe konkurentët sonte i kufton për emocionet që ndjen ata, sepse ti ke ndjerë rrethet e kësaj gare. Pa tjetër, e kuptoj shumë, shumë, shumë mirë. Është një emocion shumë i fort, por kënaqësia, satisfaksioni është shumë i madh. Pa tjetër, pa tjetër, e shohim çdo mbrëmje këtu. Me gjitha të mezi presim të gjithë në fakt të dëgjojmë edhe çfarë gjykimesh do t'jap Elvana për konkurentët tam. Vetëm pas pak do të fillojmë performancat e tyre. Javën që shkoj, sigurisht që ata ishin tek sfida e partnerit, i ndryshuan partnerët e tyre, ndërsa këtë javë rikthehen tek partnerët e tyre zyrtar. Shkojmë pak tek Eno të shohim se si po ndjen ata sot. Mirëmbrëma Bora. Mirëmbrëma. Live nga Goldrumi, ja çfarë atmosfera është. Sepse me kolonën zanore të këngëve të Elvana Gjatës, edhe në Goldrum i ke pasur gjithë kohës, gjithse cili duke kapur refrenin e këngës që do të performoj sonte në skenë. Ama, sot është një natë e veçantë për gjithë, sepse sonte, të gjithë yjet tanë do të kuptojnë cili prej tyre do të kap gjysmën finalen dhe është gjysmën finalisti ose gjysmën finalistja e parë sonte. Dhe kam një super lajm. Ok, kam një super lajm. Sonte nuk ka eliminim dhe... Se më gëti gjithmonë mërë burë. Sonte nuk ka eliminim. Sonte gjithët që kisha kontemporane.
sonte nuk ka eliminim. Dhe jepi këtë lajm dhe këtu shpërthejmë festa. Do të thonë, këta tani janë kaq të qetë, ama përgjegjësia i takon publikut. Vota juaj, vërtet, sot nuk ka elimin, por vota juaj është shumë e rëndësishme për dy arsye. E para, si që kuptoni, me vota tuaja, duke umbledur me pikët e juris, automatikisht shpallet gjysmë finalisti ose gjysmë finalistja e parë, pra cili shkon. Dhe kush është i pari në renditjen që do ta mësojmë në fund, duke mbledhur pikët e juris dhe votën tuaj, fiton imunitet javën e ardhshme. Imunitet absolut. Tani, parë ndodhë, parë herë të parë nga Goldrumi, gjithë bashkë, hapim zyrtarisht televotit. Votoni tani nga ky moment, votoni nga ky moment, sepse vota juaj, si që dëgjuat dhe juaj shpjeguam, vlen sonte në mënyrë të jashtëzakonshme. Natyrisht që preku Densofin javën e ardhshme, po bëhet gati për të kërcyer. Eja pak. Tani, me stil Elvane me kaçurela, ardhite me jorën, bëhen gati për të hapur mbrëmjen e sotme në Dancing with the Stars. Sjellin atmosferën e diskos me një samba, jora dhe ardhit çuni. Fitnessin tuaj, Elvana Gjata dhe Kios. Ditës ja fillova, ashtu si unë du. Gjitha i harova, sot unë veç për du. Muzikë shumë, dhe pëjtë shumë, me bo, ja o në ditje tërgjumë. Nga drejtare o da fusta një në shkurë, du me i lonë për gjona se nuk jonë për mund. Muzikë shumë, dhe pëjtë shumë, me bo, ja o në ditje tërgjumë. Let's go, let's go! Shoj tërin moje, prap t'i kime lypa lo. Jo mo nuk në nollim, klapin dore marrim. Jo nuk kryhet pari edhe kur mos jo mo nollim. Mandi, si kalove, mirë, si qemi takuar bashkë, qa bërë? Një fotografe, deshe. Kolove, si e mirë? Unë do thoja njëse mbarë, tuaj që së përqeju muzika, si që ma thejmë muan vesh. E unë e thashtë që në fillim, kanë bërë shumë gabim, ka këndë plot, më kupton? Tani, Arditi është për mua një ndër kërcimtarët më të mirë këtu në këtë kompeticion. Dhe konkurent shumë i fort. Konkurent shumë i fort. E duke kam bënë re unë aftësin e Arditit që kërcen shumë mirë, mund të thëmë. Arditi vjen gjithmonë në konsertet e mija, dhe në mes të 2000 njerëzve, ti mund të dalosh një njeri me këmë me duar, që duke bërë performanso një kosisht me ty. A ty kam thëmë kjo djallë, kërcen njerëz zakonisht shumë mirë. Por jam e lumëtur që përshkëllqen ka i shumë këtu, atë energjin tënde se... Besoj që në kërcim shkryen bukur dhe energjia e karakterit dhe energjia e shpirtit tëndë, që e shumë solar, e shumë pozitiv, shkryet bukur në atë kërcimin që t'i jep, mua më pëlqeve shumë. Falenderit shumë. Vlen shumë. Thëm nga ti, si një dhe artistët e mija preferuar dhe ti e di, pra dhe si një ish fituese Dancing with the Stars, shumë shumë. Falenderit shumë. Falenderit shumë të. Lidi. Tani, duke... Shumë komplimentit i bërë Elvana, unë nuk po t'i përsëris komplimentet. Pa, i dakord që i përsërit i njerë. Elvana, i shumë dakord. Pa përsërit i njerë, o kurse se përsërit. Dijo, komplimentet ti e di, je ke shumë personalitet, ke shumë energji,
vetëm se duhet të respektosh pak gjininë. Unë samba këtu nuk i pash hapët, e pash vetëm të Jora. Gjinia e sambës, hapët e sambës, ku ishin? Si u bë, sepse jam dhe unë dhe akord me Kledin, ti mund thua që është samba rrugë, samba fushë, mali, po në i moment, mua mu dukë si kur, okej, okay, në rrugë ti kërceve samba, pasaj u futet e klubi i popit, pasaj u futet e lëvizit e Elvanës, pasaj u futet e ato që bën ajo në koncerte, dhe ishte një rëmuj të mamë si drita tuaja. Do me thënë, vërtet, ju doni të eksperimentoni me gjinin, po në rast të parë për te i zhurmës apo vetë sigurisë që mund t'ju kapje, nuk po të them ty direkt, po do njerë të kapje siguria, ose të kapaj qefi që të bë shumë gjëra, të bëjt dhe këto që se da, në ata vjetë, po do njerë duke të kapur qefi shumë gjëra, humë një atë bazën, që është samba. Në faktun, Mandem... ndryshë nga kolegët, nuk jam dhe fort d'akord për një arsye, sepse në për të kishte hapa samba, në për të. Arditi dhe Jora në për të. A që pra po themi. Ta prezentojmë. Ta që kjo ishte tamam për ta konfirmuar ata që thanë kolegët. Pata një moment në fund me Jorën që pati një mos koordinim të vogël, energjia është e tepërt, për sa i përket apave, unë nuk i gjykoj dot, sepse nuk është se i kam shumë të qartë as sambat, në vetën apat nuk i kam shumë të qartë. Si do të votoj juria? Dalina Buzi. 7 pikë. Armand Peza 8 pik Elvana Gjata 9 pik Kledi Kadiu 8 pik Valbona Selimlari 9 pik Në total 41 pik Pikët që prisja? Është e kotë të më që i prisja, po gjithës e si. Me sa duket është java e dytë që juria pas ka diçka për të thënë, kështë që... Po ti ke diçka për të thënë. Mendoj që në këto moment të lojës, ku jemi, është mëse e drejtë që të gjykoni me një standart dhe jo me dy standarte. Me kash besoj që i kam thënë gjitha. Falim dhe. Gjithsesi, na duhet shkojmë pak tek Eno, të shohim çfarë po ndodh atje. Se i ka kapur tani gjithmonë mbas interpretimit i kap diskutimi si shkoi. Ta japun. Por fillimisht çandesi e morë. Çandesi e besoj që u shpreha qartë dhe e kam thënë në klip, do vazhdoj ta them deri në momentin që ta shoh të zbatuar. Mendoj që këtu po gjykohet me standarde dy fishta. Pse? Sepse për të njëjtat disiplina në konkurrent ndryshëm shihen gjëra të ndryshme, vlerësohet sipas pritshmërive që ka për secilin konkurrent, dhe kjo nuk është e drejtë. Sepse në fund të ditës, nëse dikush ka më shumë pritshmëri për mua, nuk mund të më vlerësoj më pak, edhe ndërkohë dikush që ka më pak pritshmëri vlerëson më shumë thjesht sepse okay, aq ka dhe aq jep. Dhe kjo nuk është normale. Si jemi në javën e 10 dhe vetëm do të lutem thuaj emrin për kë e ke. Jo, konkretisht. Po për të gjithë, tani e kam për të gjithë urin pa përgjigje. Ma jep një shembull të lutem ma ilustro. Më jep një shembull dhe më thuaj që unë mendoj për dikë. Mendoj që janë të gjithë në siç ato fusin të gjithë në një thes shprehje, gjithmonë, po i fusë dhe unë sonte të gjithë. Shive, postimi jot i fundit është i datës, domethënë në story më një herë pas pra 3 dhjetor është nata pas spektaklit. Është çështja e kërcimit vals. Pa diskutim. Domethënë në momentin që ndihet dhe kuptohet që ka diçka që praktikisht ti e mendon edhe patjetër. E them, s'ka asgjë për mëse thënë. Dhe nuk ka absolutisht asgjë të keqe, më mirë që disa gjëra thuhen se sa mos thuhen dhe klient nuk kuptuara. Pyetja që vjen natyrshëm është kur ata mendojnë që ti nuk i shkon koreografis sakt. Mendojnë që këtu luhet edhe me vetbesimin tënd, ti praktikisht shkon dhe bën performancën, ndërkohë nga ana tjetër atyre nuk u vjen. Kur ata thonë nuk më erdhi, ç'a mendon ti që nuk i vjen, nuk i shkon? Në momentin që thuhet nuk më erdhi, pastaj jemi në flasim shumë gjër. Në momentin që themi hapat, siç u tha sonte, jam dakord për pjesën e hapave. Në momentin që flasim për energji, kjo është patjetër gjë tjetër, sepse nëse ti je 120% në skenë në kamera del 90 apo 95 për ato që shohim në shtëpi dhe një njeri që ka bër spektakle di shumë mirë që kamera humbet energji, kështu që un jam i detyruar që në sallë ta jap më shumë se ç'del në televizion dhe besoj për këtë më mbështesin e kolegët e mi, kështu që Fatë do të ke eksperiencë, aty tek eksperiencë sillen e gjitha. Ëh, dhe
Kështu që pa diskutim që do ta them dhe e thash, ajo që më lëndon më së tepërmi është fakti që kapen me vogëlsira shumë me gjëra shumë të vogla tek performancat e mia, ndërkohë që për shembull tek disa të tjerë nuk kapen me gjëra më të mëdha. Në një vals me këngën Më Fal, Luigino dhe Sara Hoxha. Mirë ishim. Po ku duhem pëse i ka më të larta për shpërjet. Kënga që e më falë. Edhe unë të kam falur që unë nga truat në që kam nga fundi. Ishte një postur shumë e ngrirë. Më pëlqeu një lëvizje që bërë ato hedhi pa djeshkën e dytë. Pastaj fillove ta humbje, por kjo nuk ishte valsë, pjesa si për e trungut. Pjesa ishte... si për në valsë është gjithmonë e ngrirë. Ja, po nuk ishte ajo ngrirje. Kjo ngrirje kështu, me shpatullat kështu, nuk është ngrirje. Natën e 10 jemi. Është e 10-a herë që po ta them. Se është e 10-a herë që unë duhet të kërcej dhe të aktroj këtu. I bëra thirrje produksionit, javën tjetër dua të qesh. Po mirë, Sara, tashti, kjo është puna juaj. Po, e di, me shumë të drejtë. Duhet punoni jo vetëm hapat, sepse ajo ndjeja që të vjen, tashti, teksti ndryshoj. Kënga është me dy pjesë. Pjesa e parë ishte e ngadalshme, e shijuar. Mungon të plieja, frymarrja në valsë, dhe valsi e pretendon këtë gjë. Kurse pjesa e dytë ishte e fuqishme, do të thënë transportimi i emocionit, nëse unë do të përqendroja te pjesa e sipërme, fytyra ishte gjithmonë njësoj. Nuk pati asnjë ndryshim. Të dëgjojmë pak Elvanën se sy i jashtëm një. A të pëlqeu ty? Ty a të pëlqeu? Pa tjetër që më pëlqeu. Ja, pra. Dijo, unë do të gjykoj në ndjesi, se në aspektin teknik pa diskutim që këtu më mirë se të gjithë neve e bën Kledi, dhe pa diskutim unë jam për të thënë atë qarë unë ndjeva dhe qarë unë vlerësoj të këtë. Qëfar unë vlerësoj shumë të Sara, është që Sara nuk vjen nga bota e spektaklit, dhe ma merë mënde që duhet jetë shumë e vështirë për ty që të fokusohesh me gjitha këto gjërat që duhet bësh në skenë, edhe mendoj që ambicia jote, jesh shumë ambicioze, ambicia jote të ka bërë që të përmisohesh nga java në javë, dhe me këta ambicje ti, Sara, ndoshta një ditë do të bësh që historia të vi që të quhet shumë Ledri Sarës. Jo fa Ledri. Ka përshkipën që kjo ka njësër. Ka përshkipën që kjo ka njësër të bë. Ledri, unë do jem gjithmonë Sara jote. Pa, pa. Po edhe ti, dhe ti e shikoj që do që ti jesh gjithmonë perfekte, ti jesh shumë e mirë, edhe e vlerësoj shumë këtë gjë.
edhe të kam thënë dhe kur jemi takuar jashtë, mos e përjeto kaj shumë, shijoje se kjo është një kujtim shumë i bukur një jetën tënde, edhe kush e kështë menduar që do vjetë performoje kaj shumë bukur, ne epi këto performansa kaj shumë bukura, këto. Kur faktikisht ke qënë duke parë performansat e tjerëve. Edhe të mendosh, në fakt, duna e që Sara është një nga personajët që në fakt nuk ka lidhje me skenën, në mënyrë direkte. Po, vetëm që në... Për të qënë e sinqertë, mua më përqehu shumë mënyra se si ishte trajtuar valsi, shumë bukur. Edhe shkalla vështirësisht ishte e mjaftushme. Ajo që unë vurare, është që ti e nisë dhe në momentet saktuar e ke interpretimin, dhe pastaj del në bëshlëk. Si do të votoj juria? Dalina Buzi. 6 pik. Armand Peza. 8 pik. Elvana Gjata. Do qesh është tja po si galin? Ta shof një që ke. Vjet! Kledi Kadiu. 6 pik. Valbona Selimlari. 8 pik. Nga 50 pik që është totali, kësa e mbrëmje ju kene marë 38 pik. 38. Vakët. Vakët, prisnit më shumë. Prisnit më shumë. Unë dhe Elvana e pëlqyem shumë. Dua shumë të qofë duke qeshur. Publiku të do të qofë duke qeshur, Sara. Qeshë sepse këshu do fitosh gjithmonë. Edhe shijoje këtë eksperiencë, shijoje se dhe do të ambash mund shumë gjatë. Besom. Edhe bëllë me këto këtësimet kështu me vuajtja. Që të bëjë ju? Që të bëjë ju? Që zjetë vetë? Faleminderit Sara, faleminderit Luigino. Ndërko, duhet ju them të gjithve se Rinia duhet të jetë në partneritet me bankën në gjdo hapë. Ndaj Credence Bank vjen me paketën e Rinis e vlefshme për gjdo të rritë moshës 18 deri në 25 vjeqë. Paketa e Rinis ofrohet pa komision dhe përfshin llogari rrjetëse, aplikacionin Credence Online, kartë e parapaguar Mastercard. Merë sot paketën e Rinis, bëutia i që do të cilësh në ndryshimin. Credence Bank, partneri Rinis. Ne do të shkoputemi vetëm për pak publicitet, që jemi pas pak. Jemi live në Dancing with the Stars. Dhe me trenin e parë vjen me njëherë në skenë Salsano Rapi. Të rrethuar nga lejnat në një paso doble, Lori dhe Salsano Rapi. Salsano, kuja? Mëmo, pëse vjen kaj serios? Vjen turp se më lakurish. Mirë mikrofonin, i vjen turp, Salsano, se është lakurish, kështu. Unë edhe më tash nuk do shkëme garantire. E, po mirë, gjithë të para ho dhe kështë edhe një gjë këte nga juria. Nga juria? Ha. Kujtë ashtë të këte jurisë?
Jo, nuk ja, pun këto mendim, a? Marim komentet. Klidy. Dhe jo, përveç... Do na korruptosh. Po, me ka shpak? Jo. Po, ose sa në kum, kujtë më ndonë se i duen më shumë? A, mua dhe Dalinës. Një sekundë, se më ka rarë një besin që këtu. Kur do bona? Bon... Nuk e dek shumë. Po, pa. Kurse Elvana s'ka nevoj fare. Falim deri. Këta dhe që vetë të shtremë, të nuk e gjithë rumar që si është. Si. Mos e gjithë shumë se... Se në vjen s'paku në kërkon pas. Dhe gjo, Salcano, këthemi seriosisht. Atere, përsa i përket pa djeskës finale, ishte bërë bukur. Pak me angë, se mund t'ishte pak më sipër, mund t'ishte pak më lartë, ti të kryoshe aji efekti duhur. Kurse në përgjësi, hapat duhet ishin më të fiksuara, si poza, them. Që nga më të mbajtura, më të theksuara. Ajo pjesa e gjunjve ishte pak e but, mund t'ishte më mashkullore, mos më keq kupto, si pjesë. Nuk ka qenë një nga ato kërcimet që... Do humor? E dua shumë humorin tënd. O, falinderit shumë. Edhe unë i dua shumë këndet tua. Falinderit shumë. E mbyllim. Pëlqeu performanca, do doja të ja pjesa ku kthyet nga unë, me zi më prisja që të kërcia edhe unë bashkë me juve, ishe pak shumë, se duhet bërë kjo pjesa. Mendoj që pa diskutim të ndimon shumë një super balerinë si Lori, në performanset e tua. Pa diskutim që është një faktor shumë rëndësishëm, por në të rësi më pëlqeu shumë, më pëlqeu shumë. Ishe mirë, më pëlqeu këtët. Do ishte mira që ajo këtu faj legve të shpërndaj në mënyrë të barabat, mendoj unë, mos talinit këshu mas dore, ca jepen, ca jo. Kështu që për mua Salcano sot në Paso Doble është si Arditi në Vals. Dhe bërë pa gabim që pranove, sepse edhe unë isha dakord, ishte në fuqi, ishe tek... Që fëse do ishte një rejnë nga një ishte tek dhjeta, në fuqi mua më duke tek gjashta. Ti e një partner i shkëllqyër. Ti dhe Lori e ka pranuar vetë, ti e një partner i shkëllqyër. Pasaj profesoreshën e ke aty që s'të lësë, vëzda. Edhe... Dhe po, pati një munges sinkronizimi. Ishe shumë gabime tjera. Pati një munges sinkronizimi. Kisha gabime, po. Dhe më thënë, kjo ishte performansa mi me dobet e provave. Si do të votoj juria? Dalina Buzi. 7 pik. Armand Peza. 9 pik. Elvana Gjata. 9 pik. Kledi Kadiu. 7 pik. Valbona Selimlari. 9 pik. Në total 41 pik. Nuk janë shumë pik duke krahasuar edhe me performancat e tjera që kanë qenë në skenë sonte. Jo, janë shumë pik. Por besoj që të merituara. Jo, ma performanca ishte shumë e mirë. Pse vë ju shohët i gjithëve kështu të mërzitur sot përpara jurisë, jeni kështu, okej, mirë. Jemi të mërzitur. Po, në fakt, edhe ajo pjesa që na u tha në fillim që sot nuk do të ketë eliminim, do të thënë mund të na sfliroj nga ky ankth, po ky sfirim më duket se ul shumë. Ora, ne ju themi që se ju jep më shumë forcë, do ketë eliminim sonte. Ju themi deri në fund kështu mendon, është më mirë. Po, vetë ketë, inshallah ka. Jo, nuk kam, megjithatë gara vazhdon të jetë shumë e fortë. Faleminderit Salcano, faleminderit Lori. Në një tango të ndjerë me këngën Si Unë, Ledja dhe Isli Islami. Doja qefin vetes dhe me ndoja se më doje ti. It's
Lidia. Mandi sot nuk ke çfarë briti e bën Isti, se Buffaloja gjeti zgjidhjen e mori një palë fustë të re, numër 46, ta jemi në rregull. Perfekt. Do më japësh mua sa herë të ke mundësime ti përdor si valixhe. Unë të jap vetëm këpucët, po edhe çfarë? Kostumin. S'mo bën. Bashkë me çora. Marrim komentet. Kthehemi te kërcimet, Dalina. Se ne e ule kështu entuziazmi. Jo, ma, nuk bukur është, po... Ledja konkuron të apo Isti, të s'kuptova. Isti? Okej. Në që kuptim atë vakta? Sepse, do me thënë, shiko, format e tua ishi në tango dhe pjesa kam përshtypjen, Ledja është me puante, ka përshtypjen që ka përshtypjen e veta dhe pjesa që e manëvrom, por Ledja kishtë ashtë në qëndër të vëmëndjes, sa që... Ti realisht duke që si shoqëru si Ledjes, për mendimin tim. Dhe më thënë ishte one, man, one woman, one ballerina show. Pa tjetër isha shoqërues dhe mendoj që isha shoqërues i denjë. Po, duke ditë më falë, duke ditë të qëfar kam bërë në prova, duke ditë të emocionet e jashtë zakonshme të kësaj mbrëmi e se unë dalë me qelo, Ledja del me puante që ka një vështirësi të jashtë zakonshme. Duk ardhë në natën e 10, unë nuk mund të leja kaq shumë. Jo sepse Ledja e përsëris ishte fantastike, por unë duhet pretendoj tani, sepse hapat e tangos, dy hapa kishe, gjithsej. Gjithë baleti ishte përqëndruar në partnerimin. Është shumë e vështirë, po e them, është shumë e vështirë, edhe për profesionistët e vërtet është e vështirë, sepse balans, pirueta, të rëshqitet, e dyshimeja nuk është nga të dyshimet që jemi mësuar ne dhe që duhet pretendoj. Nuk është e përshtatshme, kështu që numri doli okay. Po ishte Ledja komplet dominante. Ndoshta është thurur, është krijuar kështu. Unë si Kledi, unë duhet jem, do ta shoh pasqyrën dhe them, dëgjoj, jam natën e 10. Unë çfarë bëra? Unë bëra shoqërusin. Okej, okay, shumë e vështirë, doli bukur. Por unë duhet të kem pretendime tani për veten time. Absolutisht. Ka vetëm një gjë, pa hequr absolutisht asnjë presje. Komentet tënd, ka një gjë, kur themi shoqërues, ne të gjithë konkurentët jemi shoqërues, sepse Ledja është, unë jam jo me fat po i bekuar që po e bëj këtë rrugtim me Ledjan, po më sërojmë që edhe balerinat e tjera, apo balerinat e tjera janë shumë të mirë, që thotë, ne si konkurent, unë mendoj, mund ta kem gabim, po ne jemi të gjithë shoqërues, ku më pak, ku më shumë, ajo që të doja unë në përfundim, është që të shihet në total, dhe unë mendoj, duke qenë se jemi në javën e 10, ajo çfarë ne kemi dëgjuar, show, ne kemi futur jo thjesht një instrument me 4 tela dhe kompensat. Po ai është një instrument të cilit unë kam dedikuar 12 vjet, pa e bërë patetike apo melodramatike, po unë kam futur një pjesë të shpirtit tim. Ledja besoi lidhet me puantet, më shumë ka qëndruar mbi puante se s'ka qëndruar mbi taka në jetën e vet, por ta krahasojmë në dhe ta mendojmë dhe ta vlerësojmë në cilësinë e show-t. Kemi dëgjuar javë pas jave show, show, show. Unë show kështu nuk isha parë, tek vetja jo e jo, po më dukë si kërsohën diçka të re. Pa tjetër të bëni eksperimente, nërkohë që duan të show një tango, duan të shëtë kur shkollu me tango. Tango pa, me thënë drejtën se unë qaqa nuk kërceva. O Dalina, me qënë se jemi tek qaqa, unë jam në thonjëza i zhgënyër, sonte, shumë. Ti qave në qaqën time dhe nuk derdhe një pik loti në tangon time me violoncel dhe me puante. Dëgjoj, unë nuk qava për ty se nuk të pash fare. Mirë. Më fal. Po pse s'mpe? Unë pash vetëm Ledjen dhe unë gjithmonë jam rregulluar nga Ledja sepse kam parë disa herë në teatrin e operës, se dëshoj nga balerina më të mirat klasikes që më mund që të dance te Star Academy, kështu që e njoh shumë vite para. Si vjen në sy? Që 15 vjeç, por unë mrekullohem nga absolutisht. Elvana, më fal, Elvana, më fal. Pse jam dhe unë këtu? Je edhe ti, Elvana, edhe je për të nërë shplotur pak. Më ke pëlqyre ka i shumë Isti sa që unë për një moment me ndova që ke luaj tërti të kënga si unë. Unë kam... A, oke. Falemdej shumë. Disa nota i bëra. Po, kuj djetë mund të luash në një balat artëshme. Falemdej shumë. Mua më pëlqen shumë performanset e Islit, në fakt, mendoj që është një nga konkurentët DM më të mirë të ti edicioni, dhe absolutisht shumë respekt dhe dashurit e për ty, Ledja. Performanca ishte shumë e ndjerë për mua, më erdhi shumë bukur. Faleminderit. Absolutisht. Nëse e shikon të arsyeshme të bësh një klip tjetër, nëse e shetë arsyeshme t'i bësh këngës një klip tjetër, me pak show brënda, në ke...
Me shumë kënaqësi. Dhe me një shoqërues shumë të mirë, ëh. Me shumë kënaqësi. Faleminderit shumë. Mandi. Atëre. Si të marrim dhe mandin? Jo, jo, mandi për momentin, mandi për momentin. Unë jam njëri që duhet të ndes flakët, kam atë unë punë për të bërë dekorin, po kam më gjëra për të bërë, po. Po thoja që është pak po e sigurt që të gjithë bjem në një mendje që si Isli ashtu edhe Ledja ka një punë të mrekullueshme për ta parë në YouTube. Në të tërën ishte e përsosur. Tash ti ke pjesa që u përshfaqe si gjysma e jetës tënde me violinçelin që e dim që e ke pasur pasion, e ke ndjekur shkollë, e kultivuar për këtë punë. Nga krau tjetër nuk kemi surprizë për Ledjen që është ajo balerinë që është. Nuk kemi dyshime as për ty që bën lodra fjalësh sepse kjo është buka jote e përditshme së fundmi, që ka rastisur që bën edhe profesionin që bën. Unë them që lartësove më shumë se ç'duhet Ledjen dhe sfumove veten tënde. Në qoftë se do kishe ruajtur këtë balans, mbase do kishe marr edhe atë duartrokitjen e parezistueshme për gjithë, sepse në total është një punë shumë e mirë, por Ledja ishte mbi ty të sfumoj. Dhe Ledja do të gjithmonë me mua, kështu që po të konkurrimi e ti, mos fillojmë këtë se ne jemi shoqëruesit dhe ata janë të vërtetët se kjo është lojë fjalësh. Ai bëra të paktën aq pak lëvizje sa kisha, ai bëra mirë aq pak sa kisha. Ai bëra mirë. Si ta kapësh? Kalimi për shembull, ja të them, një moment kjo ka. Nëse ke përshtuar edhe diçka, kishte kalimin edhe pikën, po në këmbët e Ledjas nuk e kishte mirë. Nuk fola se. Ktheu shifa në YouTube atë moment. Në fakt mund të doja të kishte dëgjuar Kledin. E dëgjuam edhe Kledin. Jo, Izi po thej, ti the, sa po the, ato pak lëvizje të tangos i bëre mirë, përgjigja është jo, nuk i bëre mirë. Ishte pyetje, marrë përgjigjen. A marrim pikët atër, shohem vlerësimin të përkëtyre në pikë. Si do të votoj juria? Dalina Buzi. 7 pikë. Armand Peza. 7 pikë. Elvana Gjata. 9 pik. Kledi Kadiu. 7 pik. Valbona Selimlari. 8 pik. Faleminderit. Bona. 38 pik në total. Tani. Sot keni qenë një 54-tat. Shumë të këndshëm. Lasim akoma më tërma solfeggji. Isni, kam përshtypjen Ledja nuk ecën dot, kështu që do duhet ta marrësh në krah. Ecën kështu deri andej? Okej, shkoni kështu atëherë. Isni dhe Ledja. Tani dua të kem vëmendjen e vajzave sepse bëhet fjalë për shopping dhe kur bëhet fjalë për shopping ju e dini kujt duhet i besoni, vetëm Perla Shop. Sepse tek Perla i gjeni të gjitha, stilin, cilësinë më të mirë dhe shërbimin më korrekt. Nuk e di nëse e keni marrë vesh, por Perla Shop së fundmi ka lansuar aplikacionin e tyre që mund ta shkarkoni në App Store ose Play Store. Të parët dhe të vetmit në Shqipëri me një aplikacion të dedikuar ku mund të bëni porosinë tuaj vetëm me një klik. Madje për të gjitha ju që e shkarkoni tani, vetëm duke përdorur si kod emrin e njërit nga yje tan do të përfitoni super ulje. Dhe vetëm emri i njërit prej tyre do t'ju dhurojë 100% ulje. Vizitoni tani Perla Shop në Instagram dhe zbuloni më shumë. Mos i kërkoni perlat në fund të oqeanit. Perla ju a sjell tek dera e shtëpisë. Kalojmë në publicitet. Ne do të vazhdojmë me garën, ajo që do të vi tani, padyshim që bën xheloz çdo mashkull që është afër saj, ashtu siç ndodh edhe në këtë kërcim. Mirëpresim Megi Pojani. Në një Charleston me partnerin xheloz Jurgen, Megi Pojani. Nga një herë ta bëj me hile, se drën me të pacmu, se di që edhe kokën t'i helem për mu. Majtas djatas halak
tifozërinë e tyre. Wow. Po Elvana, sa shumë fan sa Megi këtu. Ke konkurrencë fana sot. Si the? Ke konkurrencë sot. Bisha kase, sot mora vishin shqitur gjithë biletat se ka ardhur Elvana gjata. Gjithë, vetëm për ndjekur Elvanën live në Dancing with the Stars. Më pëlqeu shumë edhe Megin e njoh. Dhe më herët, kemi qenë bashkë te filmi Dy Gjysmë Mjalt. Kolege. Hej, kolege. Dhe e kam kuptuar që ka qenë shumë ambicioze. Dhe të njëjtën gjë e shikoj edhe këtu. Në performancat që ti bën, më pëlqen shumë. Më pëlqen dhe që këm gul dhe ke një vetbesim goxhat madh, në fakt, këm gul që nxjerrësh më të mirën tënde vazhdimisht. Kështu që unë të uroj vetëm suksese dhe lartë dhe më lartë. Shumë faleminderit. Qasun ka diçka që ka thekset i ka shumë të forta. Kleti mund ta thotë më shumë këtë, po ka ka, do të thënë, ka një gjë kështu si ato ja shumë të qarta lëvizjet, do të thënë që nuk është se i arritet tamam. Megjithatë, mua më ke dhënë sot një kënaqësi të papar, duke të parë. Faleminderit. Nuk ishte çfarë që duhet, ishte më i lehtë, po ja lë kletit për teknike, djalorin teknik. Do t'i dëgjojmë të gjithë me radhë. Valbona. Isha e bukur, interpretimi i bukur, performanca kishte energji shumë bukur, por dua më shumë, Megi. Dhe me gjithë atë fuqin që ke ti për të mbushur mëndjen, të lutem, mbushi mëndjen në koreografit të japin një kërcim më të fort e rën tjetër. Këtu Megi kështë shtuar pa djeshkat, në më thënë gjëja që s'ka bërë, pavarësisht e je pak vonë, se të tjerët i kam bërë që një apën e 5. Jo, jo, bot pra. Kemi bërë që të pa djeshkat. Kemi bërë këtë shtuar, kështë shtuar shumë në vizit reja. Kemi bërë ditë shka më shumë, pa. Po, kështë shtuar në vizit reja, zemra. Ok, të vazhdoj pak të lutem. Pra, ka shtuar në vizit reja, më rëj mendimi, shpirt edhe vazhdoj. Ka shtuar në vizit reja, kërcimi është goxha i pasur, pra kishte pasuri koreografike, nuk besoj që ishte kërcimi lehtë. Pavarësisht se pastaj Charleston atë që ka, domethënë nuk e realizimi që i përshtatet dhe pra që nuk Megi. Nuk do të thuash që është më i vështirë. Kjo ishte goxha jo, i pinjatit. Mua nuk më duk i vështirë. Si ishte fare, për mua nuk ishte i vështirë, por ndoshta unë. Ishte shumë i thjeshtë. Më fal. Ishte i thjeshtë. Kishte vetëm dy pasa hapa bazë që ishin përsëritur me dy djemt, me Jurgenin, shumë i thjeshtë. Unë nuk e dija më sigurt janë këto hapat që ju kanë dhënë koreografët apo i keni thjeshtuar. Jeni i sigurt? Po, 100%. 100%. Atëherë duhet të pretendoni se kjo ishte komplet një ekzibicion për natën e dytë, për mua, jo për natën e 10. Më vjen keq. Nuk më vjen keq. Dy hapa. Këtë gjë nuk e pranoj dot unë, sepse unë përpara se të bënim Charlestonin, që e para mendoj që është disiplinë që unë nuk e shija veten fare. Dhe unë kam parë performanca të Charlestonit që janë bërë në Dancing with the Stars, qoftë edhe te ky edicion që jemi ne, qoftë edhe jashtë, dhe e them me sinqeritet shumë të madh që asnjëra nuk ka pasur një nivel më të madh vështirësie. Kështu që unë mendoj, sigurisht pastaj ju ngjeni ty gjykimin në dorë, që ne shumë subjektiv. Ti je një konkurrente, mendimi yt është shumë subjektiv. Ti thua që unë mendoj që është më i mirë që mund të ketë ndodhur një herë. Tash kjo është tepër. Jo, s'tash ndonjë herë, ma ato që kam parë unë. Ti krahason deri me botën jashtë dhe thua që nuk është kështu. Po jo, po s'kam parë gjithë performancat që janë në botë. Unë them ato që kam parë që mund të jenë dietar, vetëm në ndaj pak. Çaliston më mirë se sa yt, por shumë ishte i Sarës, nëse thotë ti. Jo, unë e mendoj ndryshe. Po tani kjo është çështje perceptimi, ne jemi edhe të shohim. Nuk është i thjeshtë. Zhanri edhe me lëvizjet më të thjeshta, me hapët baza, ka vështirësinë e vet. Ti më ndoja të bëj një pyetje. Ishte ritmikisht e sakt? Po, në ritëm. Ishte, po, ritmikisht. Interpretimi ishte i sakt. Sinkroni, ishte i sakt me banimit e tjerë. Po mirë, çka? Thekset, unë ndoshta se kam parë gjithë, pa diçka të naturalizuar, bëri një flet me mua, bëri saltron me atë, këtu ka rritën një vendje. Po mirë, nuk është thjesht jetë të naturalizuar, gjithë gjërat janë të realizuara. Ju kemi bërë prova. Megi që Charlestoni nuk ka në një vend. Po mirë, do mlash flasësh apo jo? Po të flas domosdoshmë të dëgjova. Po fole pra. Avantazhi jote është ti vetëm profesionist. Realizimi, dëgjoj, ka të bëj shumë. Dhe opinioni i yt me si flasim si për njëri tjetrin dhe s'do kuptohet gjë fare. Realizimi është ky. Realizimi bëhet, por nuk e thësh, nuk është thënë që duhet të dalim bukur. Ju sapo i thatë arditit që bë, bu munduat për më shumë dhe nuk doli asgjë. Po, kështu që pse duhet të bëjmë neve diçka kaq të madhe dhe kaq të ngarkuar dhe pastaj mos realizohet edhe ditë të përfundimit që marrim pak pikë. Kam perspektiva të tjera për juaj, për ju. Kështu që mos haro që konkurenca pra, unë mendoj se Megi në këtë pikë, në këtë kërcim që e saktësoi dhe Megi që nuk është stili i saj,
është munduar të ndjekë ritmin, të bëj thekstet e hapave të teatrit. Po më mendon, më mendon. Neve nuk e lasuam Megin dhe Megi u zgjua një ditë këtë se u Charleston. Megi punoi për këtë Charleston që juve ju duka këndshëm. E kuptoj, po tash e rëndësishme, hajde ulu këtu, do të çojmë unë. Do ulesh ti. Hajde ulu. Aman faleni se burrim shumë me flak kot, se nuk e ka seriozisht. Nga të gjithë. Po tani është për zgjatën e kot. Jurgen, lutem. Nga të gjithë balerinët profesionistë, ti ke esencën më të lartë të protagonizmit, ti, individit. Shumë gabim. Të protagonizmit. Po tashin e po e shohim për ditë, domethënë ja ti më gjithmonë më shon dhe po karikon negativisht Megin. Ajo që un pash, hapi bazi i saj, ta mbaroj pra të lutem. Hapi bazi i saj për mua ishte shumë i mirë, e teprojin çik sepse mendoj që e talli pak rolin. Nuk ishte keq, shkalla vërtetësisht ishte mirë, nuk mund të them, pra nuk ishte, dakor, nuk ishte më të mirë në vet, por kurseci nuk ishte keq. Mu Megi më pëlqeu. Po pa problem po them tani, këtë ti shenjë gjërat siç janë. Mund të them vetëm diçka? Lutem. Është un disa gjëra që Dalina i ka thënë sot, po i gjëja shumë e vëmendje në prapaskenë dhe vërtet e vlerësova, sepse ishin komente që un i kam do të kisha dashur ti dëgjoja në fillim, që në fillim. Pra ishin flas edhe për performancat e tjera, pra ishte një këmbgulje për të patur më shumë hapa, dhe un jam përpjekur ta bëj këtë gjë. Kishte një përmendë diku tjetër që edhe këto akrobacirat edhe këto padjeshkat, okay, po ishin rëndësia tek hapat të gjithë. Do të thënë, dhe unë këtë gjë e vlerësoj dhe e kam dashur që në fillim që ta dëgjoja. Do të thënë, në mes të kësaj zhurmë kaq të madhe çdo javë, është shumë presion edhe për ne që e mendojmë se duam vërtet që të cilim diçka shumë të mirë. Ne vërtet punojmë për këtë gjë, pa çka se unë pjesën më të madhe të rasteve dal duke qeshur dhe duke u tallur, por më besoni që punojmë për këtë. Dhe mes hapave, padjeshkave, rritjes së vështirësisë. Ne nuk e di dhe ajo që ne na mërzit mbase dhe Jurgeni në këtë rast që nuk ka sens protagonizmi, ai thjesht do që ne të dalim mirë për atë që ne përpiqemi dhe duam të bëjmë. Impakti, ajo që ne e shohim është impakti i asaj që është vjen rrëdhim logjik, ajo është mekanizëm. Më në qofë se ti nuk e cilë maksimumin të, në të gjithë të diskutimi që është shumë profesional, kjo shumë do fletë mandi se sa këtë. Më parë, vetëm një gjithë, e këtë kërcim, foli Jurgenit, e kërcimi tjetër kërceu Ledja, kështu që sot që nga dita e profesionistëve. Marrim pikët. Si do të votoj juria? Dalina Buzi. 8 pik. Armand Peza. 7 pik. Elvana Gjata. Do të thëja vetëm diçka të shkurëtër, një këshill zemre për Megin, dëgjo më shumë sa të debatosh, dëgjoj më shumë profesionistët, reflektoni qetësinë tënde dhe mundohu që herën tjetër të japësh më të mirën tënde, sepse sovrani vërtet është publiku, është populli që të do dhe të vlerëson. Mos overthink kaj shumë. Dhe për femrat jam gjithmonë plus një. 10. Është 9. U qyqa, okej, Elvana, sa 10? U qyqa, kujdes, 10. Kledi Kadiu. 7 pik. Valbona Selimlari. 8 pik. Në total 40 pik. E shoqëruar edhe me debat me jurin. Nuk e di, unë e shijova si kërcim, do ta shikoj, tani është e kuptueshme që edhe gjërat vështirësohen me afrimin e finales. Duhet punojmë fort. E rëndësishme është që këtu jemi dhe javën tjetër, sonte eliminim nuk ka, pavarësisht se është shumë e rëndësishme gara sonte, sepse deri në fund të mbrëmjes do të shpallim edhe gjysmën finalistin e parë. Shikojmë. Faleminderit Migi, faleminderit Jurgen. Tani do të ecim me garën, ajo që do të vim, duket se është e lumtur dhe po e shijon Dancing with the Stars, ashtu si ky kërcim që do të shohim në këto momente. Presim Elajda Dani. Në një quick step me partnerin Ledian, Elajda Dani.
vjen Hajda dhe Ledian. Elajda, e le shumë Ledianin të friste sot, duke bërë make-upin. Ka shumë të pëlqyen produktet e Es Cosmetics. Të mrekullueshme. Edhe mua më pëlqen shumë ngjyra e buzëve të tua, e dua edhe unë këtë. Ta ja pastaj. Pastaj, okay. Marrim komentet. Elvana. Elhajda. Elvana. Një Elvan në portokalli sot, sa e shjova performancën, pëlqeu shumë shumë. Faleminderit. Dua të them për ty, sigurisht që dua të flas për performancën tënde, por nuk mund të ri pa e thënë që je një ndër zërat më të bukur të vendit tonë, edhe më prek shumë kjo gjë. Dhe po njësoj emocionon dhe kur kërcen. Unë e thash dhe pak më përpara, talentinoje ke ose ke, unë e di që ke eksperiencat e tua në musical që ke bërë, por pa diskutim që ti talentin e ke në venat e tua për të kërcyer, dhe edhe kjo performancë, njësoj së të tjerat, ishte fantastike. Të përgëzoj shumë. Shumë gjallë. Mendoj që pika që i vure ishte fantastike, shumë e bukur, gjithë pjesa e fundit, më pëlqeu shumë, kishte një rjedhë shmërie edhe të padijshkave, gjithçka ishte perfekte. Por deri aty, pjesa tjetër, pavarësisht se zotrove gjithë skenën si asnjë tjetër, domethënë në kompeticion, ishte më shumë hedhje. Kishte shumë hedhje, pak interpretim, pak elegancë, shumë më duk sikur vetëm hidheshe, domethënë sikur më fal të as po më vjen ship, është një fjalë anglisht. Që shqip duket keq dhe nuk do e them. Okej. Ka lidhje me kuajt, po anglisht është më e bukur se thon ato. Po. Kaleroje, më duket sikur kaleroje, ishte. Shiko, duket keq, por nuk është. Po pra. E thash, por nuk duket, nuk është, do të thënë është si nuk është kjo hedhje, nuk është një veti e quick step-it? Duhet të thosh quick step. Ai lloj ka quick step është kjo është vetia e sapo e thash. Është gjinia e tillë, domethënë nuk është se ato mund ndrohin hapat se quick step-i kanë. Jo, patjetër që është gjinia dhe ajo ishte gjithmonë në gjinie dhe prandaj dhe kishte bukur skenën. Po gjinia është kjo me dhe fundin po me hapa pupthi. E vërtet, domethënë nuk është nga ato kërcimet që kanë bërë deri tashti që gjithmonë i kemi pritur. Po pra, ato po them dhe unë, shiko se hedhjet e ka bërë, por se stashise, po debatoj me Kletin dhe është pak e çuditshme. Skenën e pushtoi, kishte hapësirë, kishte një problem aty sinku, te diagonale fundit. Ah, okej. Këtu ishte shumë bukur, ajo që ndodhi këtu ishte shumë e bukur, ishte shumë Elhajda. Kjo pjesa këtu ishte provë generale për mua. Dhe me thënë që edhe pak të shkonte aty ku duhet shkonte, për mendimin të. Okej. Edhe realisht duke që të bëjë qëllim mirë sot të të. Jo, jo, në asnjë mënyrë. Që t'jemi qartë, unë absolutisht kam nevojë të gjoj komentet edhe kritikat ose edhe komplimentet e jurisë, me të vërtetë, sepse prandaj jemi këtu për para jush, për ndryshe nuk do vinim, nuk do futeshim në këtë kompeticion. Ta jap një përshafim të lutem. Shqyrojti. Shqyrojti që ma dha njërë se Elona Duro kapi gjithi u një pi. Ja, dhe këtë përshafim Luanit, ha? Luanit, që mi janë bërë dhe që batuta sot në backstage. Por, sigurisht jemi këtu për gjuar dhe për mi kuptuar kritikat dhe për të ardhur më mirë në tjetër. Quick Step-i nuk ishte zhanër jonë më i fort dhe i preferuar. Shkoj, në gjithë ti ke një gjëgjë një aftësi që nuk e kanë shumë konkurent. Ti, erë pasër nuk dalohesh nga të tjerët, sot u dalove. Pra, do më zënë, ka rase që nuk dalohesh, duke është vërtet si kërcimtar, kurse sot u dalove. Quick Step-in unë e kuptoj, kuptoj hapet, kuptoj. Po për mua ishte ajo gjëja që prapo dhe them duke të kesh. Mandi! Mua hapi pas më duke korekt. Ishte, okej, edhe me ndjenjë edhe me theks. Do më zënë, e pushtu në skenë, është ajo që tha, Kledi Paton, atë ja fërshkallë dhe një mos korekci, një mjësing të themi. Ta shpikoj unë atë, s'ka për nuk është problema, e thjesht diagonali nuk e morëm shumë thella dhe ngecëm aty, pra nuk i të shumë do të hapat më lartë. Por ndohë, mund të ndohë dhe të gjithë. Ishte tjetër, nuk ishte diagonale, mandi se përshu për keq kuptojmi, nuk ishte diagonale, ishte fundi fare, ishte hapi drejt. Fundi fare, një thjesht, ore, mund nga bëj edhe unë, tashti, ju mos më përsëristi mua, se në qofë se unë nga bëj, nga bëj më gjithë dhe. Po që kemi qëri, po pjatë, jo bejqë. A një Elvana më shumë nga muaj me këto pikët, nuk i ka të vetat. Që që është Elvana sot, që kemi që këtë që pozitive, se juve me këto komentet që përra jemë në sot, se di, unë janë në stonim komplet me juri në sot. Unë janë komplet suport, dashëri, energjit.
për konkurrentët të janë. Elvana Dalina, nuk e ditë qka në konkurrentët, po se kur them nuk e ditë qka e juria, so. Juria se qka. I vetëmi moment që mu duke e rëndë, ishte kalim, pa dieshka që e kalove si për kurizit, ajo mu duke... është rëndë e pa dieshka, bëllaj. Jo, mu duke e rëndë ti, do me thënë, në atë gjën ashtë letë që kërceja ashtu si pupull, a i momenti, do me thënë, figura nuk me erdi, mu duke si kur rëndoj, kalimi nuk ishte me shpejtësin e të gjithë performancës. Si do të votoj juria? Dalina Buzi. 8 pik. Armand Peza. 8 pik. Elvana Gjata. Vjel! 10 pik. Wow. Kledi Kadiu. 9 pik. Valbona Selimlari. 9 pik. 24 pik, deri tani pikët më të larta të mbrëmjes. Megjithatë, Elajda është përgjegjësi e madhe kur del mirë që në puntatat e para, peshmëritë janë shumë të larta gjatë gjithë kohës. Është e vërtetë. Madje ti dhe mund të mendojnë edhe të tjerët që janë nuk kanë marr pikë shumë të larta, por të them të drejtën, këtë moment un kam frikë të kthehem në Gold Room se do murrejnë gjithë se vazhdoj të marr pikë të mira, edhe kam frikë se ka probleme ande, ja? Është shaka. Nuk ka probleme, por sigurisht sot juria i duket pak më ashtë për gjithëve. Edhe mua si fillim, po jam e kënaqur në këtë moment. Me pikët sigurisht do jesh e kënaqur. Faleminderit Elajda, faleminderit Edian. Ndërkohë dua t'ju kujtoj të gjithëve të jetoni në botën fantastike të festave të fundvitit me Digital. Tashmë abonime 12 mujorje, përfitoni me çmime fantastike duke nisur nga 7500 lekë dhe për çdo klient të ri Digital ofron dekoderin Fala si edhe Flybox me 50% ulje. Digital, pjesë e familjes. Ne do të shkëputemi për pak minuta publicitet dhe kthehemi sërish. Apo shkojmë pak tek Eno në Gold Room. Jemi tek Eno. Jo, po mendoja, po jam, po merja dhe unë rrugën për publicitet. Eno. Ej, ej, urime, do më thonë, ti e para tani, me 24 pik, e ndanin Salsano me Arditin vëndin e parë me 21, po ti tani i qonë ata të dytët. Po. Që ndjesi është? Shumë e mirë, si që thënë edhe kolegët e mi, është ndjesi shumë e mirë, unë jam shumë mirë njose, e meritojmë apo jo, e meritojmë gjithmonë pa tjetër, po flasë vetë mos. Këtë do të uaj, ose meritojmë. Por, jo, sinqerisht, është ndjesi e mirë, por uroj që edhe publiku tjetë me të njëtën mëndje. E, kushe pa El Hajden, kushe pa El Hajden të këmë lërë të flasë? Sërëzisht? Kushe pa, sa kam qesh? Falim dirë, faktë. Ka qenë shumë fanë. Ka qenë shumë fanë. Me qarë që ishe ti e no. Ha, por jo të gjenë pas kanë qeshur. Shieni pak. Gara është rritur në ndjeshëm, që në momentin që El Hajda vendosë të përcaktoj kafshët e pyllit. Të dhelprën. Islit. Hienën, ku se meriton? Ma, hienën. Dhe vej Salsanos. Krimbi, krimbi. Arditit. Dhe jepë se cilit nga një kafsh që përta përbajsuar. Luan, kusë është Luani nga ka? Sinqerisht, më doja jepja Dalinës. Jepja Sarës. Kusë që ajë të cpon, ajë që ajë që të cpon? Ajo që të cpon me batuta është gjithmonë Megi, kështë që... Megi, okej, okay, ja, okay, mirë, okej. Okay. Pak e guxim shme nga në El Hajdës, më duhet a them, ku ka qënë El Hajda këtë 10 javë? Shumë e heshtur për të përcaktuar se kush është Iriqi dhe kush është Luani. Okay. Nuk e dëgjova shumë mirë se çfarë ka thënë Megi. Ja thuaj. Ma thuaj edhe një herë. A, kisha thënë në fund pak e guximshme nga ana e El Hajdës, që pas 10 javësh, përcakton se kush është Iriqi dhe kush është Luani. Po, është më saktë apo pas 10 javësh dhe jo javën e parë. Kjo do të thotë që ato ishin absolutisht në shenjë batute për të qeshur, nuk ka lidhje, si mund t'jepi unë ndonjëherë Salsanos Hienën, ju lutem, nuk ka, ishte e gjitha në shenjë loje. Unë thjesht. Por, po. Sa do ishte bo qefi Salsanos dhe do kishe fjetur gjumë, po ta kishe për Luan? Po, vërtet, ha? Po s'ka nevoj për Luanin tim Salsano, dhe asë njëri nga këtu, nga këta këtu. Por, sinqerisht, e dhja që do e vuaja pa këtë gjënë, por... Ja, ta tregoj unë, ta tregoj vetëm pas pak. Me këtë me ndonë që i duhe i loja El Hajdës për këtë punë, për të shprehur? Jo, absolutisht El Hajda është e lirë të bëj lojën e saj. Mua thjesht më ngeli pishman i madhë, se unë shikoj vetën time si sorkadhe më shumë. Nuk e kishim, më gatmojnë,
gjatarët dhe të mi vendosin brirët si për o gjako. Do me thunë, mendoj që kafsha që mua më përshtatet më shumë është Orkadhja. Okay. Shumë e lakmuar. Okay. dhe, është gjithmonë krye lartë, ti rishi riposht, është pak i turpshëm, dhe unë kam e turpshme. Unë pyeta faktikisht për vetit e rishit, sepse nuk i njëja, më thanë që shpon me batuta, thash të rrim mirë si epitet. A ka një komentë krimbi? O, po, po. Besoj që e ka thënë nga zhdërvjellësia. Po, në thash më shpjegova, nuk e di a kanë kputur tani. Thashë, lëviz trupin si gjarë, por aman edhe ju shifeni të gjithë. E shiko. Ka koment nëse kërkon për replikja, jap tani. Nuk e di, i kanë vënë ata vlezit vesha i këto kafshët, okay. Por dëgjo, hiena është kafshë që nuk më pëlqen fare. Si dhel pra dhe mirë përgjigje pri, po. Hiena është kafshë që mua nuk më pëlqen fare. Urdhëro. Okej. Okay. Më fal. Okej. Okay. Dhe pra kanë i kishte koment? Kishte mace atje? Jo, s'kishte. Dhe ashtë dhe në prën të jasë, nuk i mbaj me në të keqin më falë. Më s'ka gjë, shiko, velë për portokalli, të bardë kam i gjë tjetër po, shu që u vërkoll. Bravo. Por, me të vërtet, ishe gjitha në shenë shakaje, unë i kam shumë gjanë të gjithë tu, nuk i njoha që mirë të atjepë dhe emra, se si është kjo kafshë për një tjetër. Po mua që mje moj, mua me mua që do. Qfar ka? Që për caktus? Ty një qenë besnik, të dashur, të ëmbël, si thua. Faleminderit shumë. Sidomos besnik dhe i ëmbël, sa shkën këto të dyja. Ama për të ndirë çdo ditë në formë si yjetan, ju pini ujin të pelene, sepse uji të pelene është uji i cilësive më të mira të natyrës. Thënë kjo, live nga Tirana Dancing with the Stars vazhdon, që ndroni aty, mos lëvizni nga s'një moment nga Top Channel. Rikthehemi pas pak. Jemi kthyer në Dancing with the Stars në këtë mbrëmje që nuk duhet humbur deri në fund sonte. Ajo që do të vi tani nuk e ka patur as pak të lehtë këtë javë, i ka vrarë kaq shumë gjunjët për këtë kërcim. Presim Julka Gramo. Në një kontemporane me partnerin Sylvester, Julka Gramo. Nuk ka pas dështi, u po flaka i. Në dy kem zinqir, para me e kondri. Para te jom shkri, ti va ditit të pësin. E kom qitë të pik, nuk është shansë më këthimo. Tu zemrë përni ansën, as një nuk këtu më dasht. Prej me jeli për angjela, motive tje kom djall. I bëra për ty, prej vitesim dal. Silvester! Ja të regulohet pak i Ulka. Të regulohemi pak se... Pa tjetër shë po, pa tjetër. Marim komendet, Klidi? Atere, rekuzitat ishin shumë bukura, më përqeu gjithë ambienti që ishte krijuar, edhe energjia. Po. Edhe energjia më përqeu. Është ai koncepti që zakonisht kemi për baletin kontemporan që mund të bëjmë çfarë të duam. Ajo një gjë që ti e the te klipi. Por në fakt kam postuar sot dhe kam thënë të kundërtën. Okej. Okay. Që nuk është fare ashtu siç e mendoja. Pra ne e dinim shumë mirë çfarë bënim nga fillimi deri në fund. Edhe ishte shumë e lodhshme nga ç mund kishim imagjinuar. Po, ja, tamam këtë po thoya. Domethënë është një ato zhanat e baletit që njerëzit mund të mendojnë se është e lirë e lehtë, por ka atë vështirësi në çdo kalim, në çdo padijesh, në çdo lëvizje.
pati një dy probleme në zbritjen e padjeshkës, pak të rënda, do me thënë mund të ishin pak më të zbutura. Dhe në hedhje, kishe ca lëvizje që në syrin tim nuk ishin shumë të bukra. Si në fakt, forma. Vim pas një jave ku ju keni bërë performancë të mrekullueshme kontemporane, kështu që jam pak në disfavor, me gjitha të. Dalina. Mua po më shkruajnë në gjithë familjarët, më thonë në qëfar ka ndodhur, se ka rënë zi, so Dancing with the Stars. Dhe a thjesht afoja këtë. Dhe ishi për mua shumë, po se di unë fakt, tamam, kam një, me angullur gjithë ato karficat të dhe po vdes. A, pra ndaj nuk po qesh sot, që ta kuptoj, jo, nëse jam e nërma me konkurentë. Po më dje kota e para, jo. Mirë, okay. Edhe dyta si që thash e lajtës nuk është se jam shumë e frymzuar, sepse unë kur frymzohem ju keni parë që qaj, ose hidhem, ose puth, nuk e kam problem fare, por absolutisht mua kjo performancë nuk më frymzoi. Mendoj që edhe aty me pjesën e krevatit, që mua më dukë sikur zgjati pak shumë hyrja e krevatit që ti po rije, për të vazhduar pastaj që ishte e rëndë dhe pastaj bie dakord me padijeshkat e Kledit, ishte e rëndë si koreografi dhe pak më dukë shumë e vështirë për momentin, ndoshta mund të ishte dhënë dhe një avë tjetër për ta realizuar, po më dukë pak e vështirë. Për e vështirë për realizuar mirë, mendoj, edhe pse një avë më përpara. Ishte pak rëmuj, të them të drejtën, ishte pak ajo rëmuja e po sepse rëmuj, sepse në atë rëndesën, do të filloi nga pjesa parë që po rihet çim gjallë në krevat për mendimin tim. Do të thotë po të isha. Po koreografit nuk i bëj unë dashur, kështu që patjetër mund të flisni me ata që i bëjnë. Okej. Kështu që pjesën e gjatë Ola dhe Zalini mund ta kishin bërë pak më të shkurtër sipas Zalinës, ju lutem, herë tjetër keni parasysh. Dakor. Atëherë heqim. Shiko, Julka, heqi pjesën e krevatit. Po. Pjesa ishte e vështirë, por ti e bëre akoma më të vështirë, domethënë më të rënd. Nuk ishte realizuar bukur. Tashti çdo gjë në bazë në sytë e juaj mund të dukur pak më e rënd, po unë që ndjej më shumë se ju, ditën e sotme Julka ka qenë më e lehtë se kurrë. Po mirë për ty, më për ty. Po mirë për ty. Po bazë për syrin tuaj nuk e di. Normale. Por mua ishte shumë ndryshe si çdo ditë prove apo prova gjenerale. Kështu që besoj që deri diku mbase ka shikimi juaj dhe pak për të shuruar. Po mandje. Në fakt, unë kam pritur këtë performancë të Julkës, sepse e kemi parë në zhanre, e parë njërë ajo shumë korrekte në atë që jepet. Do të thonë koreografinë ekzekuton, përpiqet që mos të ruaj sensin e masës, është solide, do të thonë është e qëndrueshme në çdo performancë që ka bërë deri sot. Siç tha dhe Kledi, e prisja tamam për këtë arsye, sepse performanca e këtij lloji kontemporanja ose të rrotzon ose të ngrejë atë ku duhet. Mua më duk mirë, më duk shumë mirë gati. Merdi fabula si shduhet, ajo që ndërronte ëndrën e saj dhe imaginonte të dashurin apo burrin e saj që shkonte shtrat më shtrat me gjithë vajzat e botës dhe pasaj aty ndodhi e gjithë gjëja. Dhe fabulën e kishe të shumë të letëzushme. Shkalla vështirësisë, sigurisht që Kledi është ai që do vëri pikën e fundit, po mu duken relativisht mirë të realizuara. Tashti ka ca momente që bie sepse aty nuk ka një hap bazë për të respektuar. Është një stil në dukje më i lirë, po është më i vështirë. Domthonë, nuk du të përmend, po në këtë pikë kanë dështuar disa prej kolegëve tuaj, prandaj edhe nuk janë më pjesë e kastit sot. Mu duk mirë. Faleminderit. Bona. Mirë. Silvester, ti e ndjeve të letë sepse ti e ngrije nuk e shikoje. Do me thënë, kemi një dy kënde vështrimit të ndryshme. Dhe ne e shikonim, dhe në qofë se Kledi thotë që dukesh e rënd, ajo ka të bëjmë me figurën dhe jo shumë e peshën fizike. Jo, nuk ka lidhje figurë si, dhe shumë e peshën fizike. Të lutëm, ka sigurisht që ka lidhje. Sigurisht që ka lidhje. Tani, edhe figurë si bërën në basi e kemi Julka dhëmë. Është një dashuri. Edhe ju se dini se si mund të jetë. Julka është një dashuri. Julka është një artiste. Julka, ti e di se sa shumë gjantë të kam dhe sa shumë mund të blersoj. Edhe un prap në këtë performancë pas dy tre momente, një sekond Silvester. Nuk kam nevojë, nuk ke nevojë ta mbrosh ti. Tani nuk është momenti ta mbrosh ti Julkën, sepse mos kuptoj. Një herë që foli Silvestri për mua në fjalë. Një herë që foli deri në fjalë. Po, Julka është një artiste dhe Julka e di dhe fuqinë e saj, se interpretimin e ka fuqia, ose është një njeri shumë i ndjeshëm, e ka shpirtin bukur dhe të butë. Edhe të gjitha të gjithë interpretimin dhe fabula erdi një mrekullisht kene. Çdo pik loti edhe pse së suderdh, unë e mora nga fabula. Disa momente
pati 2-3 momente që çeduan dhe në një figurë do them që okay, nuk ishte aq e bukur, por kontemporanea e ka dhe këtë risk që figurat ndonjëherë janë pak të të lëshuara. Janë si të lëshuara dhe un pra janë abstrakt. Prandaj un është si puna piktorit me pikën. Kuptoj se çfarë ka bërë. Un pikturoj. Dhe ndër pikturat e mia kam dhe nga ato abstraktet që e bojën dhe ti përkthej si të duash. Interpretim dhe këndvështrim i lirë. Prandaj po të thot Bona. Do me thënë, Julka, në përgjithësi shkoj mirë. Pati 2-3 momente për të cilat... E po kjo na pëlqen. Në përgjithësi shkoj mirë. Nga rrëmujt e dram, jemi 2-3 momente keq, po mirë, mrekullisht mirë. Okay. Sepse është e vështirë, shiko, kontemporanea e ka, është pak e vështirë, nuk është një stil kaq i thjeshtë. Duket, por nuk është i thjeshtë. Jo, s'është i thjeshtë fare. Elvana, se po na tregonte Julka që te klipi që shihni edhe komentoni kështu bashkë çdo të premte, se çfarë ndodh këtu. Tani më thuaj pak, cili nga komentet e jurist nuk të pëlqeu për Julkën? Ikse u bëre vonë. Nisu. Jo, jo. Cili nuk të pëlqeu? Cili nuk ishte dakord? Në moment që mund të kemi pak sheqer, le ta shfrytëzojmë deri në fund. Me që pritëm deri në fund, kështu që të marrim momentin tim tani. U thuaj mua zemra se mbajun. Dëgjo, kanë të drejtë ato familjarët Darinës se ka rënë zia këtu në juri. Ka rënë çik zia, me të publiku është zjarr. Publiku nuk naqen publikun sot. Pa publikun s'kemi jetë, unë njerë s'kam jetë fare. Më kujtove, Dalina, pak ma te që po thoje, një film Amadeus. I thot, Mozart i prezanton mbretit pjesën e ti, dhe mbretit i thot, e shef, kështë thot, bukur, shumë bukur, po si shumë nota. Faktikisht, a ishte një perlë. Dhe unë mendoj që realisht, kjo koreografi ishte shumë e ngarkuar dhe ishte ndër më të vështira, sepse pa diskutim që ja kam ndjekur me vëmendje të gjitha koreografitë e Julkës, ishte shumë e vështirë në të gjitha detajet që ishte ndërtuar. Dhe pa diskutim që unë jam shumë e lumtur që ja realizove më së miri, pa diskutim. Faleminderit. Edhe Duar Turkiti ja flet. Edhe më duhet ta them që je se më shove njerëzit shumë se jo, po se ta shikjo e mbana. Se, në shkri, si për të shove? Po se është e vërtet, është dili dhe mbëlsira këti edicioni, është Julka. Falem dili. E kemi prezentuar shpesherë edhe si busqeshja Dancing with the Stars. Është vërtet. Të theve të më ditë qka të vogël. Po. Kur i thot e i ka shumë nota, mbretit e Amadeus, i thot sepse a i do të t'i gjende diçka, sepse ishte dhe Salieri të obori, në më thënë që i kishte dhe duhet të mbante mirë me Salierin, do të t'i gjende diçka. Kështu që kur e them unë që kishte, unë nuk dua t'i gjej diçka Julkës, ajo ashtu ishte. Tani edhe të vazhdojmë neve në këtë jafar, se nuk është problemi juaj fare, kemi tash ti ikën nga kjo muhabeti, po është muhabeti përgjithshëm. Por edhe të vazhdojmë që Valbona të thotë jesh shumë e mirë, jesh shumë e mirë, siç kemi bërë me të gjithë, kemi bërë me Julkën që është edhe publike, tashmë kanë bërë me, kemi bërë me gjithë konkurrentët, edhe të vazhdojmë në këtë pikë nuk mundemi më sepse duhet jemi drejt me të tërë. Edhe të vazhdojmë, jo, që jem rregullueshmi artiste, e tim Julka, nuk ka lidhje Julka me artiste, nuk ka lidhje, janë konkurrent këtu. Por nga ana tjetër, kjo ishte, pavarësisht se është e vështirë, unë gjithmonë ndjej një lloj, kam një lloj ndërgjegje për kur e them këtë dhe për të gjithë kërcimtarët e tjerë. Kjo për mendimin tim ishte jo realizuar bukur. Shikoj, sigurisht bukuria është, për të qenë e vërtet, kjo nuk është një nga zhanrat që mua më pëlqen të shoh. Unë kam parë zhanra të tjerë që e kam shumë dëshirë të shoh, se ti je shumë e bukur aty. Por, me ato pak problematika, unë thash, përgjithësimi shkoj mirë duke parashikuar edhe zhanërin, që s'është, për mua, unë kontemporani nuk pare kam shumë qef, ka ca figurat si të shëmtuara. Mirë, marim pikët e juris të shojim edhe vlerësimin. Si do të votoj juria? Dalina Buzi. 6 pik. As që e vja në dushim. Arman Peza. 8 pik. Ok, faleminderit. Elvana Gjata. Vjet. Dua. Kledi Kadiu. 6 pik. Faleminderit. Valbona Selimllari. 8 pik. Faleminderit shumë. Në total 38 pik. Faleminderit shumë. Në një juri me 5 antar, 38 nuk është se janë në një gjë e madhe, me gjitha të faleminderit, edhe... Kanë qënë të kursyër sot për të gjithë. Kanë qënë të kursyër, me mua kanë qënë pak, me mua kanë qënë pak më tej për të kursyër gjatë gjithë kohës, me gjitha të është okej, okay. Unë vazhdoj të shijoj magjinë e këti spektakli,
dhe nuk ka juri që të më prish mua buzëqeshjen dhe gjithë ndjesinë pozitive që ka marrë në këtë spektakël dhe shpresoj që të qeshni pak më shumë sepse jeta është shumë e bukur. Faleminderit Julka, faleminderit Silvester. Ore, po që kishte pak të drejt Julka, se shumë kështu serioze është bërë juria sot. Dhe të gjithë më shini mua, Julka më pa gjithë kosë mua. Po se ti ishe e para njërë që s'po qeshje fare sot. Pa verëzë se u justifikove ma ato problemet që kishe me flokës. Ore, shiko, e vërtet të mund që kam vite që gjovë Dalinën së të kam parë ndë njerë, kaq. Shu, të... Jo, shiko, përveç asi se ishte... Po pëse, ne, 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 nuk ishte nata më e mirë. Kjo mund të them që për mua përmendimi tim ka qenë nga natat më dobta. Dhe un, me që kam Elvana që më njeh shumë mirë se kemi bërë shumë projekte bashkë, un filloj lodhem. Lodhem sepse nuk më frymëzojnë. Dhe un siç e thash, nuk kam pse ta përsëris prapë kur frymëzohem me tregoj. U lodha, thot u lodha, kaq. Bie ajo tash i mbaroi. U lodh, Dalina. Elvana, po ti e shijove apo do të doje pak më shumë? E shijova shumë pa diskutim. E thash, është nderë për mua që të shikoj këtë performanca me muzikën time. E sjova shumë publikun, më merë shumë mali për kësa kom fakt që si isha prezente në program live, edhe ndjesia është fantastike. Pa diskutim që në më në juri unë, absolutisht, fares, nuk dua fare. Unë dua të bëj muzikë, dua të bëj filma, dua të bëj gjithë shka të bukur. Unë jam këtu vetëm për të frymëzuar dhe të dhënë gëzim në jetët e njerëzve, kështu që... Dhe bërë më së miri edhe sonde. Edhe sot e thash, nuk jam këtu për të bërë furçe dhe lajka kot. Tu jam vetëm për të dhënë shumë forcë konkurentve, sepse e kam prekur vetë këtë gjithë e di se çfarë do të thotë. Ndaj doja ta shikoja në këtë këndvështrim. Elvana, faleminderit që ishe me ne sonde si pjesëtare e jurisë. Me gjitha dhe, ashtu se shte edhe ti që nuk do fare ti është pjesë e jurisë, edhe ne të gjithë duam shumë të shojmë vetëm në ato performansat e tua aq të bukur e që në knaq të gjithëve gjithmonë. Kështu që të liroj tani nga pozicioni po, të si antare jurie, të fëtoj të bësh gati për një super performans tjetër po, nga ti. Dhe nuk mund të hiki dot, pa, nuk mund të largohem dot nga këtu, pa falenderuar Ola Hasan dhe Zdalin Gorani. Faleminderit shumë. Jam shumë impresionuar nga profesionalizmi i tyre dhe nga puna e tyre. Në fakt, edhe puna e tyre në këtë edicion ka qenë jashtëzakonshme. Shumë vlerësim dhe dashuri për ju të dy. E kam shijuar shumë këtë tango, vërtet, edhe do të mbetet një performancë mbes të gjatë në kujtimet e mia. Edhe shpresoj ta shijojmë të gjithë bashkë, vetëm pas pak. Tani përcjellim me një duart rokite shumë të madhe Elvanën. Ndërkohë që unë vazhdoj juftoj të gjithve të vazhdoni të votoni për të preferuar i tuaj. Si që thamë sonte nuk do të ketë eliminim, ama vota juaj është shumë e rëndësishme, sepse në fund të mbrëmjes do të shpallim gjysmë finalistin e parë, i cili automatikisht fiton imunitet edhe në javën tjetër. Kështu që vazhdoni të votoni. Shkojmë pak tani në Goldrum. Ja ku jemi. Julkas i lexohet zhgënjimi, Silvestrit po aq. Se? Jo, tani them shqyrë që s'pas ka dance off, se kri isha për të shmëri më të larta, me gjitha të... E pak falimderit. O, Silvester, po bo të foli tani. Jam pak e shkënjuar me thëndrejtën, nga gjashtët e Dalinës tashmë jam bëri mune, nuk më bëjmë për shtypje fare, është një gjë që e presë, madi do më surprizon të shumë si kur të vinte në i notë pak më të lartë që nga kjo moment e tutje, për arsyet që ajo veti di. Në thojtë vërten, ka pas ti një parandjenjë sot për këtë gjë, apo jo? Jo, jo, unë parandjenjë ati kisha, edhe kur unë isa nga kolegët, thojnë, Julka, forca, forca, kërce dhe për ne, po, më falën e se ju shgënjeva dhe juve, nuk do lash mirë. Ama, Silvester, kemi kuptuar. Okej, Jurgeni është i zëshëm, natyrisht mes balerinve, Lori e bën, Ledja e bën. Sot e fillove edhe ti këtë punë. Në që ta marrë dhe unë një radhën, se s'ma le mikrofonin një ulga. E urdo, ja ku e ke. Do dhe ti dy? Ja ku e ke. Në dy. Silvi, edhe ti e pate këtë lojnë ndjesie. E pata me të thënë drejtën. Do le limon nga ty. Do bëm vaki normalisht, sepse kur unë e ndjej që gjithë shka shkojnë mirë ndryshe. Me të vërtet në prova mund kemi qënë shumë keqë edhe s'kemi punuar për shka këtë skenografisë me krevadin e shumë gjyra tjera, që rëndë si kanë këto. Por, ditë e fundit punuam,
edhe kur u ndjeva vetë aq mirë që ja realizova, u ndjeva mirë, domethënë, edhe nuk ishte ajo rëndesa që siç e shef juria, po mbasi juria ankohet aq shumë që nuk e shef në këndin e dur kërcimin. Po duhet të them produksionit, vini televizor para të paktën që ta shohin pak Dijon, më mirë atë. Ju e dini, këtë fund viti të gjithë fitojnë me Vodafone. Po po, fitojnë me Vodafone. Dhe ja ku kam My Vodafone dhe ju futuni në My Vodafone ose Youth App. Merë shërbime ditore dhe mblidhni të gjitha biletat për të bërë fitues i shumë çmimeve. Këtë bëra dhe unë, mblodha biletat e mia, të cilat natyrisht do t'i gëzoj në ditët në vijim, sepse të gjithë festojnë me Vodafone. Atmosfera këtu është nga momenti në moment, nuk e di, mund të shpërthej, por... Bora për ty. Jam në skenën e Dancing with the Stars, dhe të gjithë bashkë jemi gati për të shijuar performancën e fundit nga Elvana Gjata. Kërcyer jetan sonte.
Do ishen të gjitha performancat e mbrëmjes së sotme, por tani është momenti të mbyllim televotimin. Nuk votohet më nga ky moment. Ne në Gold Room morëm parashikimet e tyre se këshihnin në gjysmë finale. Por është momenti që të mësojmë edhe këshohin në gjysmë finale andarët e jurisë, nisim me Talinën. Parashikimet e jurisë. Parashikimet tuaja, bëjmë parashikimet edhe me ju. Po unë do doja që në gjysmë finale të shija Megin. Megin. Okej. Mandi. Po le të themi Isli, së është mafë. Isli. Kledi. Po, dërti, nga votat që dhamë sot, besoj se Elajda e meriton. Dhe... Valbona. Pa po them Arditin. Arditin me ndonë bona. Mirë, i morëm edhe parashikimet e jurisë, por tani është momenti të presim zarfin për të zbuluar atje se cili do tjetë çifti gjysëm finalist. Sigurisht nga mbledhja e pikëve të jurisë edhe votat e publikut. Rrjedhimisht ai që është më i votuar nga shumatorja e të gjitha pikëve të jurisë dhe votave të publikut do të kalojë menjëherë në gjysmën finale duke fituar edhe imunitet për javën e ardhshme. Është presim zarfin. Është skema kaq e lehtë edhe për faleminderit për të kuptuar zarfi ka emrin siç e tha Bora. Pak me kujdes, enon se na shohin. Siç e tha Bora, imunitet plus gjysmën finale është në gjysmën finale shkon Megi! Megi dhe Jurgeni kanë imunitet javën e ardhshme dhe rrjedhimisht prekin kështu gjysmën finale në Dancing with the Stars. Kështu zbuluam çiftin e parë që do të jetë pjesë e gjysmën finales. Por mos harroni, ne do të jemi sërish bashkë të premte në ardhshme në një mbrëmje tjetër speciale. Të gjithë yjetan do të kërcejnë dy herë, një herë me partnerët e tyre zyrtar dhe një herë me një nga njerëzit e tyre të dashur. Prandaj, do të jetë edhe hera e parë në fakt që ata do të tregojnë edhe histori personale të tyre. Mos të humbisni të premte në ardhshme. Çfarë ju themi më? Kaloni fundjavë të bukur, ju presim në Dancing with the Stars, një super episod ju vjen premten tjetër, natën e mirë. Natën e mirë.